puis précisément bien filmin que est pas mais shumë interesim për arsyen se e dita që ke me më djerë me folë për të edhe i vëmend shumë shumë ndaj emocioneve që po më ngjall pata një nënqeshje pata një tronditje edhe pata një befasi në fund qëto që i hetova si emocione që më erdhën prej filmit kjo për shkak se filmi nuk ishte prej atyne hollywoodian që shumë çka ndodh brenda një kohe të shkurtë, bile kishte një ritëm për mua tepër shumë të ngadalshëm si film. Edhe bile sa kisha problem kur një skenë zhvillohej si pasojë e diçkaje që kishte ndodhur më përpara, mirë po ndërmjet tyne ishte futur një skenë tjetër. E kisha shumë problem me bolidhen me skenën paraprake se në ritmin e filmit që shumë i ngadalt unë kujtojsha si kur po rjedh shumë kohë ndërkohë që ndërta kish rjedh veç një mbas dite dhe nuk arrisha me e kriju të njëjtin ritëm me ritmin e filmit nuk hyna asnjëherë në ritmin e filmit me erdhe tepër shumë i ngadalt edhe me sa do që shfaqi disa konflikte fillestare, pritshmërit për me i pa ato konflikte të realizume më tej në film, si zgjidhjet vetme, mu jetësun, kështu që nuk më dha në i përshtypje që a, se prita që po ndodhë kështu, se plakut, Clint Eastwood, i hynë në pronë një djalë aziatik që një bandë, e fëmijëve aziatik të asaj getoje, se ky mbetet me jetu i vetmi në një lagje ku gjithë të bardhë shpërngulen edhe vinë shtresa shumë më të ulta sociale ke latino, ke zezak edhe ke aziatik. Këta aziatik të mësoj janë prej një komuniteti që quhet Hmong edhe qenë kanë të Laosit, tikun atje si duket si mbas një farloj revolucioni komunist me sa arrita me lezu pak a shumë për ta në për Google. Plaku i zgjidh krejt problemet me pushkë, se ka qenë dikur luftëtar në Korenë e Veriut, edhe i kam beta i deli ushtarak që nuk thret policie e qa dion, i zgjidh krejt problemet me qiften që janë zjerë për para, kushdo që ja shkel barin e oborit. Pritshmënit që ky do të miqësohet me djalin e familjes që është ngulit të shtëpia afër këtij, e që janë fëmijë pa babë, me një gjyshe, me probleme shumë të shtresa të ulta sociale, me rrezikun gjithmonë që djali me e marr udhën e keqe me u bë pjesë asaj bande. Dihet që është diçka që ka me ardhë në film, edhe ashtu ndodhë. Kështu që nuk pata fort momente befasie përveç asaj të fundit. Porosia e filmit ishtë një farë porosie e një altruizmi në ndoshta formën ma të dlirë të vetën. Plaku e kuptan që po vdes, se kolitjet i ka të përgjakshme dhe jam shef njerëzve si sheh kush. Mirë po është shumë i vedishëm që më të këthim mrapa, s'ka se bënë edhe një farloj raporti mjekësor që ja të regon diagnozën. Nuk ja thot kuj. S'ka as kujt me ja thonë me djalin që më bënë një farlidhe në telefonin, nuk ka kur farloj ndoshta lidhje të fort, babë, prind, janë shumë të largumë. Edhe aje shë se si ndërhymja e ti e fundit ka me qenë shumë dobi pruse për djalin edhe vajzën e familjes që i ka kërshi edhe vendosë me u sakrifiku edhe me kry një farloj vetvrasje shumë originale ku i detyran krejt ata të bandës me adrejtu tytën për para se sa me qenë i bindu që do të avrasin me qka ata përfundojnë gjithë në burg edhe këta janë të lirë me jetu një jetë pa ndërhymjen e tyne fëqinte vetë. Edhe ky, i vedishëm që po vdes, ka bo aktin e ti të fundit
dashamirësisë ose ndoshta të dashnisë ndaj një çënje tjetër njerëzore dhe më mirë me thënë. Që është një element befasues se gjatë gjithë kohës ky i zgjidh problemet me pushkë, të nxjerr tytën përpara. Kur fillon me umicu me djalin e familjes fqinje, që është një adoleshent i këti komunitetit Hmong, brezi i parë që din me komuniku në anglisht, brezi i gjyshës e i dajës e me cilë të rritë ata tje njërës të rritun, ata se flasin asë një fjallë në anglisht. Merë me e burnu edhe e qënë të berberi vetë edhe të berberi ka një farloj kodit komunikimit ku vazhdimisht këta dy shahën njëni me tjetërin, Clint Eastwood me berberin e vetë. Dorë me jamësu atë djallit atë loj kod komunikimi që mu më duket pak sikur merë sikur e sforcume në vetë vete qysh djalli pranoj se edhe qysh doli para tyne se ishtë një fëmi shumë më e këthjelt se sa u paracit në atë moment. Së më funksionoj ajo si skenë edhe tjetra ishtë që ritmi ishtë për mu shumë nga dalëshëm, kishë shumë një farë angazhimi shtes të imponante për me bo lidhen me diçka që kishë mbet pezull e që përvazhdojnë të pak ma vorë se arsyja të qenë ndërfutjet ishin shumë të gjata dhe pak ndodhte në përto dhe t'jepshin një falë ndjesie të një kohë që po kalon se po sheh shumë, mirë po në anën tjetër nuk është se po ndodhë shumë.